Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm. Në të gjithë territorin do të ketë vranësira kalimtare. Si pas parashikimeve, temperatura maksimale do tjetë 39 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 16 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësim mesatare, 1 deri në 8 metër për sekond, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 24 deri 39 gradë Celsius, Kukës 18 deri 27 gradë Celsius, Peshkopi 22 deri 32 gradë Celsius, Tiranë 23 deri 37 gradë Celsius, Durrës 24 deri 31 gradë Celsius, Kavaj 24 deri 31 gradë Celsius, Elbasan 23 deri 35 gradë Celsius, Berat 23 deri 34 gradë Celsius, Korçë 16 deri 27 gradë Celsius, Florë 24 deri 33 gradë Celsius, Gjirokastër 21 deri 30 gradë Celsius, Sarandë 23 deri 28 gradë Celsius.